Po përdoja të shkoja te furra bukës për me ble bukë, kështu që thash do ta bëj bukën vetë në shtëpi. Duke nejt në telefon doli një video një çuni që po bënte bukë dhe e bëri kështu e thash pse mos ta bëj unë këtë bukën t'ju tregoj juve. Unë këtë në shqip do ta quaja buka gërshet. Sepse është tamam gërshet, e merr brumin e lidh në formë gërsheti, e lyej me të verdhveze dhe e fut e pjek dhe del buka kështu kaq e mirë. Nuk ja keni ide se sa e mirë doli, kam ngrënë gjysmën e bukës vet. Kjo sepse e hëngra direkt sa doli nga furra ishte e ngrohtë o zot sa e mirë. Një njoftim i shkurtër që të mos humbisni asnjë video të re që un postoj, mos harroni të bëni like dhe shtypni butonin follow që të njoftoheni sa herë që un postoj një video të re. Për të zënë brumin e bukës është tepër e lehtë, thjesht ujë i ngrohtë, maja buke, krip dhe miell dhe e përzejmë bashkë derisa të bëhet brumi kështu. Do ta përzejmë brumin mirë derisa të bëhet i butë dhe elastik dhe do ta lëmë të pushoj për 1 orë. Pas 1 ore brumi ka ardhur dhe është fryr kështu. Tani çfarë do të bëjmë është do ta nxjerrim brumin nga tasi dhe do ta hapim në tavolinë që ta punojmë dhe pak. Unë në fillim mendova se kisha zënë pak brumë e thash do m'dali buka e vogël, po pastaj kur e pash në fund thash o bo kush do haj gjithë të bukë. Do ta shtrojmë brumin në tavolinën e punës me pak miell, do ta punojmë dhe pak sa të bëhet kështu dhe pastaj do ta ndajmë në 2 pjesë siç e shikoni video. Do ta bëjmë brumin në formë plusi dhe do t'i mbështillim kështu siç e shikoni video dhe do t'i lidhim gërshet. Nëse nuk dini t'i lidhni gërshet, pyesni mamin, motrën, ku diun kush uriren. Tani brumi do të pushoj edhe një 30 minutë tjetër që të vi prap në këtë formë kështu, do ta lyejmë me të verdhveze dhe e fusim në furr. Këtë bukën e posha në 180 gradë për 25-30 minuta dhe buka është gati. Faleminderit shumë, ciao.